Unë jetoj në Itali dhe këta italianët dhe ka një kulturë shumë të keqe e shajnë Zotin. Mirë po unë punoj me këta njerëz, po ka mund përgjegjësi për këtë që ata bëjnë? Jo, ti s'ke përgjegjësi. Thjesht këshilloj. Këshilloj. Kur ti jepet mundësia, kur ti jepet rasti, këshilloj, ndërkohë që ti s'ke mëkat pse këta njerëz sillen në këtë formë, përveç se duhet i këshillosh për hatër të Zotit. Ndoshta të bën Zoti sebeb që këta njerëz të udhëzohen pranë në Islamin.